Edna Now. Sali Berisha do të kandidoj për kryetar të Partisë Demokratike pas mbledhjes së kuvendit që do t'ia caktoj vetë datën. Lulzim Basha radikalizon gjuhën për Berishën dhe flet për institucione paralele brenda partisë. Dhe lufta mes të dyve rrezikon të jetë fatale për demokratët. Përplasja po arrin drejt pikës kulmore, ku nuk duket se do të ketë vend për të dy brenda partisë. Kur do të mbahet kuvendi kombëtar? Apo bunkerizohet PD për interesin e dy individve, kë duan demokratët për kryetar. Now, me Erla Mëhillin, sot, ora 20:45, në Euronews Albania.